do të flasim për rinisjen e punës në transportin publik. Nëse ka apo jo një datë të re, nëse ka ndryshuar diçka gjatë këtyre javëve që mund të ketë pasur konsultime për diskutuar për këtë çështje, me mua në studio është bashkuar Eneo Sulejmanaj, profesuesi i transportit publik. Përshëndetje dhe mirëmëngjes zoti Sulejmanaj. Kënaqësi që jeni në studio me mua sot për diskutuar për këtë çështje kaq të ndjeshme që prek një kategori shumë të madhe qytetarësh, të cilët janë në sy se çfarë do të ndodhë me transportin publik. Ka të reja të fundit, nëse keni një datë apo jo për rinisjen e aktivitetit tuaj? Mirëmëngjes dhe faleminderit për ftesën. Aktualisht nuk kemi një datë zyrtare për rinisjen e transportit publik dhe nuk ishte parashikuar dita e hënë hapja e transportit publik dhe ne nuk dolëm në punë. Ne që ditën e parë të kërkesës tonë kemi kërkuar hapjen e transportit si çdo vend evropian, si çdo vend rajonit, por me disa masa lehtësuese në favor të qytetarëve për të shmangur një vatër të dytë të Covidit, por dhe për të ndihmuar pak a shumë operatorët që dalin dhe të operojnë. Aktualisht nuk kemi një datë zyrtare për rifillimin e shërbimit. E kuptoj mirë. Nga dita e hënë që ju përmendët edhe pak më parë dhe deri ditën e sotme, pra kur mendohet që mund të riniste aktiviteti dhe deri ditën e sotme, a ka pasur negociata dhe diskutime me profesues të ministrisë për të gjetur një gjuhë të përbashkët për rinisjen e aktivitetit? Përpara se të dilnim në një vendim zyrtar që ishte data 15 Qershor për hapjen e transportit publik dhe me atë protokoll, siguria ne kishim komunikime të vazhdueshme dhe diskutime në lidhje me protokollet e sigurisë dhe mënyrën e hapjes. Që nga momenti që ka dalë protokolli zyrtar i sigurisë për operimin e transportit publik, që ne kundërshtojmë pasi është përbën një rrezik si për stafet tona, si për njerëzit, por bëndet pamundur operimi nga ana operatorëve. Nuk kemi pasur komunikime zyrtare, nuk kemi pasur komunikime zyrtare në lidhje me protokollet apo mënyrën e operimit apo një datë hapje. Për mënyrën e rikthimit në punë, për një datë rihapi, nuk ka pasur fare diskutime, është lënë në gjendje të lirë gjithë kjo situatë? Mendoj që jo është lënë në gjendje të lirë, por nuk ka pasur interesim nga ana e institucioneve shtetërore dhe një neglizhencë shumë e madhe. Ju keni kërkuar të diskutoni dhe të flisni? Ne kërkojmë që të kemi një takim me zonjën Balluku, që të diskutojmë në lidhje dhe me kërkesat tona, sepse kërkesat tona sigurisht që janë të negocueshme, por do të gjejmë mënyrën dhe gjuhën e përbashkët që të rikthejmë shërbimin tek qytetarët. Kjo është më kryesorja. Por që të rikthejmë atë shërbim pa një rrezik të një vatre të dytë të Covidit. Sepse me këtë protokoll sigurie ne përbëjmë direkt rrezik dhe përgjegjësinë personale e kemi ne. Nëse do të marrim parasysh transportin aeror, transportin detar. Sepse dhe këtë doja të ndalë. Transporti detar dhe aeror nuk e ka përgjegjësinë operatori apo stewardesa për ruajtjen e distancës, ka përgjegjësi vetëm për informimin e udhëtarëve. Pra, një stewardess, një faturinë në tragedi nuk kanë përgjegjësi personale, ndërsa në rastin jon faturinë mban përgjegjësi për ruajtjen e distancës në autobus, që automatikisht shkon përgjegjësi e subjekteve transportuesve, që kanë penalitete shumë të mëdha. Dhe ne themi që me këtë protokoll sigurie, ku ju thoni 70% e kapacitetit, që nëse do të ishte realisht 70%, pak në transportin interurban do të ishte deri diku e pranueshme, por një pikë tjetër thot 50 metër 1 metër distancë ndaj njëri tjetrit dhe ulja diagonal që thot 50% e kapacitetit, pra nuk kemi 70%. Ndërsa Transportit Qytetas, siç kemi dhe këshillat dhe indikacionet e UITP-s, që është UEFA e transportit, pra është shoqata ndërkombëtare e transportit publik, thuhet që do të jetë në një kapacitet 25 deri në 35% për të bërë mundur operimin dhe ruajtjen e distancës 1 metër, por flas për Transportin Qytetas. Si në transportin aeror, atë detar janë marrë dhe janë përkthyer udhëzimet e IMO. IMO është dhe EASA. IMO është shoqata ndërkombëtare e transportit detar, e cila kanë dhënë udhëzimet e saj, dhe EASA është e transportit aeror. Këto udhëzime janë marrë, janë përkthyer dhe janë vendosur zbatim nga organet kompetente, ndërsa për transportin publik, këshillat e UITP-s nuk janë marrë parasysh. Po pse? Nuk kemi një arsye konkrete dhe arsye logjike. Do me thëmë, pse është kjo diferencim në kundërshtrimin tuaj me fluturimet apo me transportin detar krahasuar me transportin publik? Kjo pyetje më lind dhe mua. Pra, virusi nuk më kap ka në ajër, nuk më kap ka në det, por më kap ka në tokë. Çfarë virusi që nga ky? Është çuditshme. Keni ju informacion sepse në vendet të tjera të botës ka filluar një herë transporti publik, më pas janë rinisur fluturimet edhe më pas transporti detar. Ndryshe nga vendi jonë që fillojnë një herë fluturimet e transportit detar edhe më pas
presim jemi në pritje ende të transportit publik. Keni një informacion në vendet të tjera duke nisur nga Kosova, nga Maqedonia e Veriut dhe vendet e rajonit që janë pothuajse njëjti standard me ne. Si funksionon transporti publik aty? Unë do t'ju thoja që transporti publik nuk është ndërprerë asnjë moment. Pra nuk është se është ndërprerë dhe ka rifilluar. Transporti publik ka qenë në vazhdueshmëri duke punuar. Pra, kemi rastet dhe këshillat e UITP-s, kemi rastet e qytetit Dublinit, Stambollit, kemi Kosovën, ku tregon se si operohet dhe si vazhdon transporti publik. Sepse ka dhe një rënje të trastit, të besimit nga udhëtarët. Pra, në Vuan, në një studim që është bërë, 56% e udhëtarëve që udhëton me transport publik nuk e përdorin më këtë. Atëherë, cilat do të jenë politikat e shtetit që të rikthejnë besimin dhe të japin një push, një ndihmë për këtë sektor. Duhet një dorë shumë e fortë dhe duhet një promovim i transportit publik nga ana e institucioneve shtetërore, sepse siç këshillon dhe UITP-ja, promovimi i një transporti privat do të sjellë dëmtime në mjedis, dëmtime në public health, që është shëndeti publik dhe siguria publike. Pra, ne pothuajse i kemi kornizat se si mund ta rinisim këtë fillim, i kemi shembuj nga vendet europiane, Kosova ka dhe transport, ka bërë dhe transportin falas, qyteti Dublinit ka bërë dhe falas, sepse këshillohet që të ulet dhe kontakti midis. Ishte ky një opsion që ju mund ta përdorni transportin falas? Po, ky ishte një propozim i bërë nga institucionet shtetërore, paktën për transportin Qytetas, dhe operatorët mendoan që të sakrifikonin dhe të pranonin këtë propozim. Në momentet e fundit, sepse nuk bëhet diskutim për fitime, bëhet diskutim për të mbijetuar, për të rifilluar shërbimin, për të kthyer normalitet. Dhe vendosën që ta pranonin këtë propozim, sepse këshillohet që të ulet dhe distanca, të ulet kontakti midis stafeve dhe udhëtarëve. Pra, vendet e Europës i kanë hequr dhe kasat, duke bërë disa vende transportin publik falas. Në momentet e fundit që ishim në drejt mbylljes kësaj negociate dhe pranimit së kërkese, diçka ndodhi dhe transporti publik ngeli jetim, siç është aktualisht. Po pse u tërhoqën në momentin e fundit? Nuk u tërhoqën operatorët, u tërhoqën institucionet shtetërore. Diçka ndodhi në midis institucioneve përkatëse, sepse nuk është kompetencë vetëm një institucioni, duke qenë se Ministria e Infrastrukturës apo DPSHTR ka pasur deri diku një vullnet të mirë për të zgjidhur situatën dhe për të ndihmuar operatorët, ka pasur pengesat e tjera në institucione të tjera, siç Ministria e Financave, Ministria e Pandemisë apo tërmetit, siç quhet. Rindërtimit, Ministria e Rindërtimit. E kuptoj, mirë, tani cilat ngelen opsionet në tavolinë? Kur ju thoni që ne jemi të hapur që edhe të dialogojmë, edhe të gjejmë një lloj kompromisi mes palëve, cilat janë opsionet që ju keni në tryez? Se si do të vijoj? Opsionet që ne kemi në tryez është opsioni i parë është falimenti. Pra ne dalim punë me këtë kushte duke falimentuar, që operatorët nuk... E përjashtojmë këtë si mundësi, se këtë ju nuk e mendoni. Opsioni nr. 2 është që ne të mbajmë mjetet e mbyllura dhe po prapë kemi ato kostot e amortizimeve dhe transporti publik gjetë në mënyra të ndërmjetme që Që po vazhdojët aktualisht? Që po vazhdojët aktualisht dhe që nuk është e mirë, si që thash, për sigurinë publike, për shëndetin publik, për mjedisin dhe për ekonominë. Shteti duhet patjetër që të ndërmarrë një iniciativë që nuk është bërë të 30 vite, se temi realisht nuk është se po ndodh për herë të parë. Ky problem është 30 vite dhe nuk është normale që një mjet luksoz me një Range Rover të blesh naftën baraz me një transport publik, me një ato mjet të transportit publik. Është jashtë logjike. Çdo vend i Europës nuk e ka naftën njësoj për transportin publik dhe për mjetet luksoze. Ne kërkojmë që të hiqet akciza e naftës dhe të vështrohen shitje. Këto janë dy kërkesa tuaja të cilat vazhdoni të qëndroni dhe prisni një reagim. Ne kërkojmë hapje me patjetër të shërbimit, sepse siç e thash, shërbimi nuk është ndërprerje. Ju jeni gati për të rihapur, pra nëse ka një vendim dhe një dakordsi për plotësuar kërkesat tuaja, ju jeni gati? Do të bëjmë pamundurën që të jemi gati, por siç e thash, ne që sot nëse merret vendimi që pranon 2 për kërkesa apo 3 për kërkesave tona, të dalim në punë dhe të fillojmë. Do keni një tjetër deklaratë publike apo një tjetër thirrje publike ndaj institucioneve të cilat janë përgjegjëse në këtë situatë? Patjetër që po, ne do të kemi zhvillim edhe këtë javë, por do t'ju informojmë për çdo gjë sepse duhet që të këshillojmë me bordin drejtues të Unionit të Shoqatave. Unë falenderoj, ishte shumë kënaqësi që ishte të mëngjes me mua në 7:00. Dalim në një hapësirë shumë të shkurtër reklamash dhe rikthehemi në studio për të diskutuar për situatën në banka. Tashmë, për mos të humbur asnjë pjesë të emisionit 7:05, mjafton vetëm të regjistroheni në kanalin zyrtar të Vizion Plus në YouTube, duke klikuar në butonin këtu poshtë. Faleminderit edhe një herë që na ndiqni.